Kom hek që pa të kallzoj, gjynah vjen të kallzoj, po s'muj da hek ja tepër në ekstrem. E tamam e mora veten pak babash, e kom pas një vlla që më ndihmoj ke vllavi, vllavi, të jo dini çfarë vlerë ka vllavi, mm. vllavi është vlla. S'ka mo. Vllavi edhe me dorëzu, ka të kthehet e dorën të çon. I huj lesë që s'çon, po të punon. E kom pas që është të me ta. Për çdo sen, kemi fjetë bashkë, kemi hongër bashkë, kemi nejtë bashkë. Ma murë për një. U dorëzova gati, u dëshprova krejt, pi jetës. Po e po shokët e mirë, dashamirët e mirë, më folën, ta merr Zoti dhe një herë më të mirën shpirtit të zemrës, po duhet me vazhdu jetën, jetën po vazhdojke. Kum pajtu po me zor, s'u bo katër vite edhe prindi, pi mërzije. Më bon dy, a shka bo më rëzet, shto me mu, a shka të më bo. Po këtë sene ku po ndodhshin, njeri po bëjke ma i fort. E vërtet. Emocionalisht po të forcojke Zoti, zemra po bëjshe ma të fort. Vujtjet po bëjshin njerin ma të fort. E vërtet. Kom hjek, kom vujt, po e kom bo me shumë vujtje këtë emër, këtë famë, po e, e ruj. Ma zor është me ru se me bo. Me bo, e vërtet. Edhe që 5-6 vjet jam në skenë, jam në televizion, jam sene, ku të vishte unë e sheh me Klaudi, po. babush nuk kom vakt një kafe me pi me ty. 50% vinë me më po me bo foto video, 50 me, me rregullu. Kam një audiencë më rregullushme, Zoti mi rujt. Edhe bakshishe mërë për të dhonshin shumë? Për bakshishe mas folmi. Sa, cilo nuk... bakshishe ma i madh që e ke marrë? Por kesh në 300 euro. Po ko që mbin ma të ora, ko mbin mjetë Po sot, sot një bakshishe kishe marrë, dja, kur e kishe marrë që më kallzove? Po s'kam qef i kallzu për bakshishe, se... Ja, s'ka lidhje, s'ka lidhje. Ma kish pru një, një orë, një orë të bukur, 1600 franga e kom marrë atje, pa pikë qefit, bile sot edhe kom postu. E tjetri? Edhe, mbi shumë bakshishe, mos t'i përmeni, se më kanë thonë mos t'i përmeni. Tjetri, tjetri, ja, s'ka lidhje, unë po du me i përmen. Po, a? Po. Një shtil të ri ma ka pru në paket tipi të ri. Bravo, dorë të griti. Shtil të ri. Po. Sa kushton shtili i ri? 1700 euro. Apo pa e mu. Ja, ata kam po gjithë. Dhurata nuk nuk ipet, nuk shitet kurrë, kam qenë me ru. Po thonë që thonë që trimi fol. Trimi fol, po. Trimi ta fol gjokin. Apo. Tha, tha shamaturën. E, e në në shqiptarët jem si popull shumë i mirë edhe nuk është kallaj shqiptarin me bo me dasht. Nuk është kallaj shqiptarin me bo me ja marrë zemrën që ja kom marrë, që po më dojnë, që po më respektojnë. Mm. Po rrugëtimi i madh të kom me Klaudi origjinal, pi fillimi deri n'mbarim, kur unë jam sakt ekzakt, si në termine, si në punë, si në shoqni, si të në mashtrime, dallavere, tradhtia, nuk ka. Kur e sheh njerin unë në tavolinë me pi kafe, Si t'ja nis me nënçmu njerëz, me fy njerëz, me fol njerëz për keq, unë e s'çohna prej asaj tavoline. Unë të shtaj kështë të fol keq për ty. Unë i du njerëzit, ngëshë po tham, nivelit tim që janë. Jo nivelit tim nështë... Profesional. Profesional, por nivelit tim që është pozitiv, pozitiv njeri, ka karakter njerëzor, është i moralshëm, është i disiplinun është me kon, i kulturun edhe ka humor, unë me ta ngësha pa ta nuk kënoqna, po rri me ta edhe pa të kallzoj, kënoqna me ta, kur rri me kësi njerëz të po. mirë, u randolet edhe pleshni nuk E vërtet, a paradite a masdite bojnë ma mirë këta? A mëngjes a natën? Ta kur ta dhes, nuk u zëmë ta usë. Për shembull dimrit, a bën ma... To, ba, bol... To, edhe kush ka tutë, ja prej tutën, edhe ti po. dokën stresi ty të më në ka gjafërt. Kur du Tutën ama prej, da. Stresin. A vinë me, a vinë me prej tutën të teja? Po, unë, unë i rregulloj e keni po edhe vetë, se po. edhe në prejnë, se kam gole, e puthi këto se më ka bo me njoh këtë bota. Po. Edhe punë ki shumë? Punë, mos folmi për punë. Të koka i mirë që ky? Për punë, jashtë... Sa pore që ky shitje? Çmime s'kam që me përmenë. Për punë jashtë... Ka zëra burë, se mu po vinë e kam që të një farë moni. Sa drek ka gja jaftë jetë ti, po me aftësi ta ka lese për... Gë, se të vitë për një mal e kam. Tha me të mollë, se ne tha me të mollë. Për mi të duhesh atë, dhe që ke punë me, me, me dërë Ja, ja, ja. Pa të ka zë, vallaj, nga se... Edhe po dëshin, edhe po dëshin diaspora shumë ka dalë burë, se jemë t'ja fshin Na jem pak më nervoz, atë temperamenta, pa të ka zë, ta baj fije fitil, se e së gjithë e kom re mirë. Seriozisht pa tam. Mos më provoka se hinë të vëlinjës vallaj, s'kam shumë. Ja. Mos e kam gole për intervista për televizione. Edhe për fat keq kanë qellu drun kejt. A i keni ju të egrit, ej, cel. Vallaj, në, në drenicë jem pak ma dalëm. A le egrit për kë? Ha? Kë? Jo se gjithë për egër. Po, a? Po. E po qëta si alon e krit? Ha? Qëta ju? Po edhe, po drejt që ti e ke diktu që sot e kam për drunit edhe po fol shlirë. Edhe klientat keni po, keni po që vinë ju vetëm për vise ndryshme të Kosovës. Po bre për diasporës, po dojshin shumë që e këm po një. Për diasporën, Erdhën aty të prunë një kra, një kra shtila i prunë për, për diasporës. Kapi tha McLeod. Ndreqi. Kapi ndreqi. Kapi ndreqi, jepja ku na dush e bashka dush, hallall koftë, tha, na ke zdrit ftyrën, tha burr, pa krenohe me ty. Tha do herë këna pas, tha dhe seriale i këshirë shumë, tha burri fort, tha turkë sene, tha ka pru për e një, tha tash me këshirë me Klaudin. Tha hypi 20 kat, tha në ndërtesa, si del, tha, se disa, në unë e shti një video e gjuj, Në në TikTok 12 orë është vakti bukës, një aksham. Si të shti ishte e këshyri, tha, e di, tha, kur e shti, tha, e noli punën, tha, me ekipë, tha, këshyri, tha, udi, tha, edhe, e pa mujshme, tha, pa na shti me kishë. E, për gjithë ju që, që doni me, me ndjek, domethënë McLeodin në TikTok edhe në Facebook, e ka Arben Goshi emrin, apo? E, McLeodi, kësë, Arben në Goshi kam Facebookin. Arben Goshi, po dhe se po. McLeodi të thonë, asun s'ta kom ditë emrin burr, thash McLeod fillim. McLeodi kësë, edhe jam... Ama disha po më vjen mirë që ke orë pi punës burra as dur si pas ke loas. A, bravo. Se që veç dral, po më vjen keq. Shumë shumë vlerëson punën, bravo qoftë. E këtu shaki me veti, burr, për mos e rregullë me veti. Vallai, unë pa të nuk revriti këtë maj senet me veti se më zë puna në malë, sene kam marrë. Me kimika, me printer, me. Krejt do që të, unë është puna jam, profesioni jam, se këti kompjuter s'ko. Po, ja, s'ka më në vizë të letër. Është që edhe Maqedonisë, mos të lëmë unash, Preshevë, Maqedoni, Shqipëri. Tuz, Ulqin, Shqipëri. Po mi poshtë pi Preshevës daj. Nuk ka ditë Komaronin që nuk vinë me vizitu. Ja, ti po bëjke kurse. Fol me Klaudi, bile një këshije kam ato, tha, bravo të koftë, në këtë djallë. A ki, a ki me qira që atë vend me Klauda, se shumë po bëjshin burrë? Ata falënderoj Mixhën, se Mixha ma ka lënë këtë vend, me, me shfrytëzu, edhe ato kom bo, jam mirë njës, sa t'jam gjallë, Mixhës, Hiseni Drezgashit, Për ndryshe kam edhe pikën time te ura, rrethi Komaranit, edhe atë kam hapësirë bukur të madhe, vëllai jem Artan Gashi u kthy pi Italie në kas për me punu pikën me aktivizu. Amo t'i kallzojmë publikut tash pa pa hajgore që ndreq edhe rregullon edhe makinat barit, edhe çmimet i ki shumë të lira. A pa dhe me të tregu çka rregulloj? Ha, po. Tu nis pi Flexit, Hilta, Salica, bormashina, zhabica që kthejnë, dikush edhe majmuna, dikush... Asi që i prejnë kësi diamantat? Po, ato janë që prejnë diamanta... E kom po një të monë, dhe të ndrejsh një farë me Shtyllat, betonit... Po, bravo, që asit betonit. Unë jam universal, një sen që e pranoj, ato edhe rahatej. E, në konë këta se thova pak ma herët më sa se, gjatë reklam ja bën shtyme shtillit burra, në konë na herë më të vizitu këta. Bash kisha pas qef me me shkru shtillit faqe edhe me ardhë me të vizitu. Nuk ka njeri në botë burrë që e bën ma shumë reklamë. Që çfarë reklame? Nëse meritoj, nëse meritoj, e, ju jeni për, për këto sene, unë jam për me punu. Unë e ke po, në TikTok kam me 102.000 ndjeksa, një kam me 65.000 ndjeksa. Unë çdo video kam virale...